Mirë dita dhe përshëndetje për gjithë shikuesit e Klan Kosovës ku do që janë duke na ndjekur qoftë në Kosovë apo dhe jashtë Kosovës në diasporë, është rubrika juaj e preferuar diaspora, thërrat. 3 points for Gonxhe! Mirë, si që do të pramte, pra janë në hapsirë diasporës, përshëndetje Milot. Përshëndetje, këtu e kom flamurën e Nimi TV. Nimi TV është një platformë, super platformë, funksionën jashtë a Kosovës. Edhe gjithë ju, jashtë a Kosovës, jashtë a Shqipëris, jashtë a Shqipëris, jashtë a Macedonis, diku në diaspor, largë Balkanit, Mjaltit dhe Urrejtjes, dhe të të Balkanit, Vladen Hani, në thonë. Po që i ka një 3.000 kanale, një 2-300 shqiptore, një 50 sportive, që fëse dënim e nga po neve, edhe stafin e orës 7, atëherë, e keni Nimi TV, edhe ka qenë me një super qmim, javën e kaliume me një qmim promocional, gjys për gjys ka qenë qmimi. Kështu që ju propozoj edhe telefonu si pari, cili telefonon, cili nuk ka telefonu ma herët, atëherë dhe ta fitoj edhe një pako Nimi TV, nga Nimi TV dhe ora 7. E, ju që keni me telefonu sot, do të flasin për një tem të re, si qdo erë, zgjedhëm diçka për të bisedu, po flasin pak për rjetet sociale. Na të regoni pak se cilat prej rjeteve sociale përdorin mësë shumë ti në vendin ku ju jetoni, dhe faktikisht, kë e përdor një ma tepër. Ashtë Twitter, ashtë Facebook, ashtë Instagram, mund tjetë edhe rjetet tjera sociale që unë nuk i di, e nuk jem fërt i mirë në teknologi përveç Facebookit. Ashtë TikTokje? Që përdojrët shumë aktualisht, edhe ma më nëmendja që këto janë ma e, po janë për pak të gjeneratat ma treja. Gjeneratat ma treja, po qujmë edhe këta ma të vjetërit, mujnë me në rekomandu edhe me po një pat mesat, djemët, qikat të tëre, apë përdojrën, që ka po përdojrën ma shumë të, sa po hupin vakt, edhe hupin vakt qatë shumë në rjetët sociale në butë, sa hupim ne këto në Kosovë, që ka njëherë dhemë këj gishti, qëtu që e ki, fillën një farë dhimbje që të ngesht të jabu. Scroll. Kone, a kemi dikona? Nduke që nuk e kemi e ndë dikën, nga të regon regjia, po e kom diçka një komunikem shumë të dobet me regjinë dhe ndonja nuk pi dëgjoj. Ka njerë është ma mirë. Po dhe letë në letë në ashtini telefonu, surpriz. Fjasin shumë, po shumë isë në kohës, është edhe për neve problem. Jo problem, po është edhe ka njëherë në knoqin këtë. Po, e vërtetë. Në disa batuta. Jënë shumë, të lezet shumë. Aktikisht nuk një ndështa për shikusit, mirë po një pjesë e punës tyne shumë e madhe që e sheni këto që realizohet është edhe e stafit regjisë që ndodhët prapa neshë, po ashtu edhe gjithë kamermanve, gjithë këtyre kamermanve, Milot. Po, 4 janë këto. 4 a 5, edhe 4 a nejnë zavënsem që ndodhën prapa neshë. Hajde, Kerol! Kerol! Apo nga kysh në i këno, zëtëri Kerol? A e kemi, a se kemi dikënd? Por t'i vjen i nati, bre kërë e thire, qështë. Kerolja, Kerolin nuk i di ashtë, sot popo ashtë e pash ma i rët. Kerolja është prajnë. Alo, përshëndetje. Alo. S'po thirë kërkosh. Unë, jo, është ashtë duke ujë në kuadru dhe telefonusi. Vesh me video. Ju lutem me video. Ju lutem. Edhe nga të regoni pak edhe që ka bani jo në Facebook. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kush telefonon? Besniku nga Prishtina. Besnik, a jeton diaspora apo në Prishtin? Jo, në Prishtin. Besnik, duhet me ta... Hajt shkurt, Besnik, se për vjen keq me ti një ruse, ma se i po thoni jo gungja spidon këtë atë Kosovës, jo gungja vish diasporin, po në fakt e kemi rubriken vetëm për diasporin. E keni po aty, diaspora thret. Po, ta dëgjojme dhe mendimin tuaj. Leqet i pari dhe i fundit nga Kosova. Okej, Besnik? Alo? Besnik? Po. Cilat rjetët sociali përdojrë, Besnik? Qëka përdojrë në shumëti? Sa koj hupë në rjetët sociali? Valla, gati 5-6 orë në dite, po. 5-6 orë në dite, qëka këshyrë, qëka bënë? Qëka të interesën? Ma shumëti
Facebook-un e qëto, i përdorëm si krejt Kosova. Po, si krejt Kosova. Dikush e ka edhe punë, në fakt Miloti ka punë dhe mision, sepse rruga më arën Fejza është rruga më e përfolën në Facebook të Miloti dhe ka pas një dikem ko gjatë madhë, sa që kam fillu dhe disa punime andej, po, disa kërmime. Gërmime arkeologike. Gërmime arkeologike. pse ka shumë ku, 5-6 orë, a ki me ndu në erë kështu me vetëm? A thu valë, pse? Valë, është shumë pak, po, ta shkoha e dimrit. Do me thonë verës një orë, dimrit 5-6 orë. Verës punoj, kështu që verës nuk Qysh me dhonë, nuk më merë nga fort me të atë, okay. A dimri tash ma shumë. Okay. Besnik, bënë që ka të dënë qefi me bo. Po. Se më smenajt, 5-6 orë, si ditë në shtani vetë e gjenë bre? E gjenë edhe një punë. A dhe më gjishti e besnik? Lidhët me rjeta. Për e me? mu për shalë ka një herë? Jo, për. Ka një herë? Dhe me thonë, ja ka njësë një farë dzullë, mu bu që të se... Rdzullë. Ka bu... Që është rëzullë, a Miljot, a e delë në sy. Pa, që asë e dhe? Dishka po? O, është i ka dojtë. O, është i ka dojtë. Falimderit, Besnik, shumë. Falimderit. Po, që ta dojmë nimi të vëzë e ti jenë Kosovë. Funkcionon, me qefta këshim duru, po ja që nuk funkcionon. Falimderit që ishëm pjesë e jona. Falimderit, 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 e mërëm një mendim nga diaspora kosovare që ndodhë në Prishtinë. Që cila gjendet në bregun e djelit. Në kryshtet, mirë, po marim edhe tjirë telefonuse, njëherë po propozoj që të telefonojnë vetëm nga diaspora. Kerol, këshire bre, plus 33, Nalja, këputja. Keroli sështë aktualisht në regji, kështu që Milot. Dhe me thonë nuk është, a? E kemi telefonuesin e radhës, për shëndetje. A, studion e. Alo. Vetëm pas pak do të inkuadrojmë dhe telefonuesin, një telefonues nga diaspora. Shohim. Alo, përshëndetje. Klan Kosova, no? Klan Kosova, direkt në programin e mëngjesit dhe përshëqroni me mua Gongjën dhe me Milot Asimja. Kur së telefonon dhe nga cili vend? Êshtë e pa mundur me... Nalja një zonin televizorit, ju lutëm. Shto me... Ju lutëm, popull i dashur. Ju lutëm na një zonin e televizorit. Le të komunikujmë për mes Viber. Viberit. Viberit. Êshtë njëra ma e lejtë edhe për juve edhe për neve, edhe nuk është irrituse për shikusit tjerë që në shojnë, sepse mere me menë mu përsërit zoni i Gongjës 5 herë, i Milotit 3-4 herë, i telefonusit 5-6-7 herë, i familjës mrapa. A e kena? Kështu që komunikojnë betëm në përmjet telefonit, janë një zonin televizor dhe jemi në regull. E kemi të radhës. Alo, përshëndetje. Kulmi, kulmi, për më duka që kulmi, telefononit, din regullat, në lëshon kamerën më njëherë. Alo. Përshëndetje, përshëndetje, mirë dita. O, lëshat e mi kantare, o, burë. Në Facebook, anë Instagram, a ku ma shumë qimë ty? Opa. Pasha, zotin ku ka orë në Kosovë? O, brevalojnë, që edhe borë përshojmë. Përime? A e në Kosova? A e rëdha? O, jo, nëllëm. Ku? Gjermani. Në Gjermani, bravo, bre. Jena bo më si Gjermani me këto alë strada. Mirë, që ka përdorë ma te për te personalisht? Cila trete sociale? Mas shumë ti përdorë që të Facebook-un, që të politiken, që të analistat, Milotin, mas shumë ti për cilë edhe Milotin, që të toka që ka gjithë rrugën marrë në Feza, ku e galonë. A, ku e kalonë? Që aty është, vëlla? Po, këtë ku e kalonë të botit. Që aty? Po të pretë me artu në Kosovë edhe njerë me medalje dhe me... Këna medalje me bëshetitje, më këna, që aty? Me që shithojnë asaj, me gryja, me... Po, një vëzhgim, një vëzhgim... Një vëzhgim. Një vëzhgim nga syri arkeologut. Dhe një vlerësim nga ju. Po. Mirë, po të regona paka shumë Gjermani, sepse besoj që ki komunikem e të tjerët, që ka përdonin? Gjermanët nuk ma mërmendja që përdonin dhe aqë Facebookin që shë përdonim ne. Jo, shumë jo, që mi e mi nuk e përdonin fort, vetëm kër ka nëjë detyra, nëjë san me i, se nuk e përdonin fort. E që përdonin ata? Përdonin fëmite tu, a përdonin TikTok-un, a përdonin Instagram-in ma shumë, që përdonin ma shumë? E valla, Instagram-in ma shumë, po... Këtë pak, me të thonë,
Bibja përdori 20 minuta jo. 20 minuta, a është kjo që ja ki... Në koncentrum në e film... Shumë mirë. A ja u ki ndalu ti? A ja u ki ndalu ti? A... Qëka kjo plosh kështë? A, borë ku ka? Borë, borë është jo. Ja ki ndalu te apo vetë mënyra jetesës në Gjermanisë, dhe mos të gjeneratat e reja, i bën ata që më fokusu ma shumë filma në seriale, se sa në Instagram apo Facebook. Jo, mi jam i ma shumë të këqyrin filma, edhe... Marja si profesori, i e thëtë që me ditë matematikën ma mije si të mi, mu angazhu ka pak të dëllojnë e jenë mi mledhe dhe mi shumëzu, edhe... Mos me arru matematikën ma shpejt me mësu. A, oke, okay, shumë mirë. Shumë mirë. Atë përshëndesim. Përshëndesim shumë. Falim deri. A di që shumë dëkë që si me konë shalë bajgurës me ato fuza që i kanë qi. Po, bre, edhe unë mendova njerë ashto. Falim deri që je gjithmonë me neve, përshëndetje për ty dhe për gjithë shqiptarën Gjermani. Edhe për Gjermanët. A në shikojnë? Po, pa juve, të smujnë atitën me kalu pa juve. Ditas na jetë. Faleminderit shumë. Alles gute, alles fine. Alles gute, alles kla. Alles kla. Të më këshime. Mire morëm dhe një mendime, po am që gjeneratat matë vjetra, ose prindit në këtë rast, përdurin Facebook. Në thonë, gjeneratat matë vjetra e përdurin Facebook-un, gjeneratat e reja e përdurin Instagram-in dhe TikTok-in. Milat, unë jem nuk jem një gjenerat dhe aqere. Gjeneratat e reja jënë nështë edhe mbesat e mija, që dhe ato mund është mi gjithë shpesh në TikTok. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kush telefonon? Fiti, pre Hamburgut. Nga Hamburgu, nga Hamburgu. Telefonuas. Mirë, të regona pak për në Hamburg. Qka përdorim atë përsa i përket rjetëve sociale? Me tregu drejtërën së përdore asë një anën. Asë një anën? Përshë si përdonim. Qësh më nëshme rezistu? Qësh më nëshme rezistu? Pa e përdore asë një rjetë social? Pa e gjithë kështë e ka për vete. Mënë për vete së më interesën punë të huja, së më interesën të jaftan televizore. Më informu në shka. Shumë mirë. Dhe unë e shatë parësishme me hupë ku. Shatë parësishme me hupë ku. Po zakonisht në përpuna ndryshme kryonë grupe në Facebook, mënyrë që me komuniku, zonësat po, Viber po. WhatsApp-in e përdore ma shumë. WhatsApp, oke. E kemi grupë, edhe është kolekt punës, në qëmë se kemi diqka për shumë. Shumë mirë. Drejmë të rarit punës kështu. A ke vret në Hamburg, në rrethin ku jetën atje, përdorën si kurse në vendin tonë rjetët sociale, në masën matë madhët mërshme, do të thëtë, jemi kontaminum. Nuk di si s'kam e të tonë, e përdorin, po ju edhe ashtë të shumë, nuk di si, masi vetë s'kam se përdorin, mësë zakonisht në digjaj që është të që jo shikoj fotografit e një anë i tjetërit, jo është këndi kënë pushim për më tregu se ko shashtë e ka është e bënd një fata, po të fatës ka kanë grënë për drak, për darë, për drekë, ato jenë punë që s'mi të resoj shumë. Po, a përdurin atë? Fimin maj madhës, moshe 17 veqare, jo. Ska e dion e jo, shumë rralë. Shumë rralë. Oke, oke. Bravo, bravo. Mirë, falimderit shumë, po para se të ndohemi një pytje. Keni qenë telefonuas më herë dhe keni fitu pak onimi të vë, apo jo? Ja, s'kon fitu. S'keni fitu. E po shumë mirë. Për qëta dhe thira. Shumë po vjen mirë. Mirë shumë që edhe arrite me telefonua dhe një kosisht jeni fitues. Kështu që kur ta ndërpreni bisedën me ne, aty ku keni telefonuar në Viber, na i dërgo të dhona tua, ja si adresa, email adresi, emri mbi emri plot dhe vendi pa tjetër ku ju... Edhe adresa ku jetë tani. Po. Falim deret, shumë falim deret. Shumë, kaloni mirë, ditë mbarë, vikend shumë, shumë të mirë. Tung, tung. Falim deret shumë. E ka, vikendin gjithë që është mirë. Ajdem se, nuk e në Facebook, nuk e shetë që tjertë ka në dhëtu, nuk e dinë që tjertë ku ja, nuk e dinë që e në të bo tjertë. E me njëherë të një farinati, Milat, unë e shumë vetën, lakmoj pak. Që shkina me lakmoj, edhe e, menë me menë, mu shkëm lakmoj shenë. Jo, unë shkëm me lakmoj, për shamën nga zmenë syljen, që shkën për shamën këtë vikend. Në budva? Në budvë. A, na kena më shku në vikendin tjetër. Milat, edhe që është ideja që kur më thonjë ndikosht ti u knoqë, edhe unë e mes, pëse unë u knoqë, gjithë ka shkon. Unë mu i më thonjë që 2 vjetë bonë që mas pari nuk e më dalë prej Kosovës, po flasë prej Shqipëris dhe Maqedonisë. A, në edhe në Shqipëris. Dhe ma gjithë zi.
që kom qenë pushime. Unë që 4 vjet, a 5? Unë që 2 vjet s'kom bëjmë në aeroplan, me fjallë tjera. Unë që aeroplan s'kom bëjmë që 5 vjet. Pas ke harru? Po. A seriosisht? Po vëllojmë. A flanë aeroplan, Milot? Shumë, më një herë. Edhe në si ullë, na, veç flaj, edhe kur mërit e venë, veç ma bënë dikush që qëllonë, dikush që se një. Kusë e mërinëm? Kena mërit, zdoj. A i kena dikën? Alo, e kemim. Alo. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi për juve. Bekimi prej Belgjike. Hajde, bekim gjyshi. Mirë shumë, jo, ajnë mirë. Mirë, fajmë derët. Kumës me konë mirë, për marim i ditë ndryshme, për nga të rëgoni vendin tuaj, gjithë shka që ka ndodha atje jo me Facebook, jo Instagram, jo TikTok. Shka për ndurë të? Shka e në atje, në Belgjik. Kemi bisedu me Milotin një ditë këtu, kemi bisedu pak për kur ishte qështë e aqmime. Në ngritja aqmimeve, po me ndoni? Po, të Shqipja. Me Shqipën, jove në kalume. Po, të hanën, me Milotin dhe Shqipën. Po, jove në kalume. Po, jove në kalume, ola në fillim t'javës, pas ka qenë. Ka qenë të hanën. Fillim t'javës. Hajde, të regona, a përdor rjetët sociale, a nuk përdor? Unë e përdor e vëlla, e përdor e Facebookun, edhe Instagramin, deri dikon. Deri dikon. Pse i përdor? Për qka duen? Duen për pun, apo duen për komunikim, apo thjesht me hupko? Edhe me... Rostet pakta për pun, pak ma shumë për informacion edhe për këtu edhe për rrëth Kosovë edhe gjithë shka që vjen. Do me thoni ki like kretë për dalit e Kosovës edhe në news feedin tënë dalin veç lajmet për Kosovës? Jo, kretë nuk i kam. Nuk i kam. Se s'kam edhe ku për tëna. Për disa po, po jo për kretë. Se s'kam edhe ku shumë i për cilë, po u qyri në mbrami zakonisht kur vipe. A je martu? Po mëre. Kim se du me kamera, po s'di... Po, po, pedi unë me kamera, po unë mas qësaj bisede, kom bisedu edhe me një 70 vetë atjerë, që si ka njëherë edhe po harrej. Shpesh edhe nuk mbojmë me. Edhe po harrej, më falj, kërkoj falje. Fmit, qka përdorin? Vëllaj, ma shumë që i shof këtu, e përdorin ma shumë Instagramin, TikTokun. Qa TikTok, fash? Atë kanë shtif mija me bu, nëjë farë, këtimi që shpëdin ata me bu. Jo, haloja. Haloja, jo, ha? E, po ma të kësimin e famë shumë, masni. A i kështë e provu? Po, pëse jo. Po, provu, be? Në gjithë në të mira, me provu. Edhe, të kom thirë ma shumë që e kom bledë, që Belgjika njët për qokoladat ma të mirat në Evropë. Po? Kom bledë dhe kom e t'i pru në studio, në shala si të vitash me, kom plan me ardhë. Faleminderit shumë. Kom e t'i pru, ty edhe stafit aty. Faleminderit shumë. Falimderit shumë. Chokolata, chokolata. Dardan, edhe nësë qëllon drem, sëpse kemi një adurus chokolatave më braba kamirave. Përshëndet ma Belgjikën. Falimderit shumë. Përshëndet edhe për juve të gjithë në Kosovë, edhe kalu fshimir. Ciao, ciao. Tung, tung. Êshtë një, Dardani, një kolegi jone, që i... Jakona, shumë qëkullatat, shumë jakona. Kështu që, Dardani... Kështu që akumë shifë qëkullatat e tua. U, si në kontë mija, të ka qenë një iftuar një dit, edhe a i ka vendosë në shenjë falenderimi, me nësil një pako qëkullatat nga Austria, gjithë stafit tonë. Edhe Milote, ka me ndu që atojën vishtë mija ti ka marri, ka rruj si sytë e balet, dërisa e më këthujone nga një shkëputje shkurëtër nga puna. Edhe këtat kamermanat, kërku faljit që i kanë qenë. Pardon, një me? Përri me? Kanë qenë shumë të sheshme, po mësë mi provu Dardani është keqë, mi provu onë... Pse? Nuk ka shumë qokolata. Ani? Am ki patu hëngër në herë kështu, amëll? Jo. Në zyre? Jo. Jo, jo. Nuk i pëlqaj, për atë arsuja me dobet. Milot, për atë arsuja me dobet. Hajde, shkojmë. Menoha që do të me kërë trokit. A kemë nëjë muzika, jo? Hajde, nëjë, pak. A, po him Facebook me gjithë nëjë kongë, shtu që kush ka Facebook? Gjithë nëjë kongë të Facebookët. Shumë e kitë karakteristike, valzimin. Nime? Okej. Alo. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, hajde, ushtrimet... E ditës prante. Po. Nga Italia. Kush, Italia? Po. O, Italia. Bravo, Italia, se këna posë mëti për Italia. Ka herë s'kemë s'kemi të mëpumë. Një mëjë, dy mëjë, tre, nuk imi posë një ashtë Italia. Mas pari, të regona, që është Italia sot? Shteti ku jo jeton një dhe nga për nga telefonat? Është kumë abron, me shi, ndryshu. Ku jeni, në cilin venë jeni? Jeni në veri diku, bora ju ka afrua, po jeni poshë ka Sicilia atje?
Ja, ja, ofër Venedikit jemi këto. Ofër Venedikit? Po, Venedikit. Friulli di Venecia? Po. Pa. Pse që dita? Një lotje, din se ka etin i keni, i keni rrushin, i keni shumë të mirë atje, edhe verat i keni besa edhe matë mira. E vërtet, është të vjeljet e rrushit, janë kry. E, janë kry, unë i kom vizituat pjesë. Po, ndalimi të kjo rjetët sociale, qka përdur mas shumë ti? Përdur Facebook, Instagram, apo ka dhe platforma tjera që përdur? Jo, pak Instagram përdurë. Burë i përdorë Facebook-on, unë Instagram-in, pak jo shumë, po e përdorë i zakonisht kur jam e lirë. A je martume, po, a ki fmi? Po. E fmija qa përdorën dhe sa jenë të qfar moshen? Pa janë, pe përdorën pak TikTok, po ma shumë mirën me futbol. Ma shumë mirën me futbol? Okej, me sport. E po mirë atërë? Shumë mirë. Unë milat hina me këshyre... Po atje në venin ku jetëni, në ofër Venedikut, që ka përdurin atë mas shumë ti? Cilin e shvidzun, cilin mjetë të komunikimit ose shpëndarit së informata? Edhe arrin gjatë shumë? E përdurin shumë, e fëmija, këta rinia e përdurin TikTokun shumë. TikTokun? TikTokun e përdurin shumë. Më varë pëj moshës, mosha madhore përdurin Facebookun. Mosha pak ma e re? Ma e re, përdorin Facebook, Instagram. Arrin shumë në për Facebook ose në rjetet tjera sociale, sidomos gjatë kohës punës? Jo, gjatë kohës punës zakonisht e kanë pushimin 12 deri një, mujnë me hi pak na i lajmë diska, po jo shumë. Do me thunë, është pak a shumë, nuk është e ndalushme, po është si një falë ligje i pashkrumë, që mësë me përdojë rjetët sociale sa e më punë. Ja, ja, mujnë me hy me më varët edhe puna më varët. Po, më varët për punës. Si të minë zonë, po, puna për punës. Mirë, falim derit shumë, zonë. A, po, veni për pushime a jo? Po, kismet, po. Kur? Po, boj men, për 24 djetëtorit, tashtë jam festat. A, i keni marë vaksinat? Vala, burri, po, a unë jam... Te përreshe shpezojë. Unë shpe njëherë për njëherë. Ti përreshe shpe. Në shpe, se këto nuk po lejojnë pa vakcina. Unë është me hinë Kosovë pa vakcinë. Kështu që rritë e shpia, një tani, knaqo. Unë gjdo punë e vaj këto me tamponin që bojmë testë. A, oke, për shdo dhe ta? Nuk e di, a të lejojt ashtu? Po, do t'jeni të informuar pa tjetër në Klangë Kosova. Këshëni mirë, sigurohëni mirë para se me orë që ka du Ja, na shumë e për cilëm këto Klan Kosovën, për shdo stan, për shdo lajmë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Dëshirojmë një vikend borë, shpresoj që keni me pas një mod të mirë, edhe me kalu perfekt. Faleminderit shumë. Mirë, kemi me inkuadru edhe një telefonuës. Milotu në gjeta sari në rjetë socialës në telefon përgjithsi. Dje e këqyra, kom najtë. A me të regu realitetin a jonë. Po, ta mund të regu. Kom qëndru në Instagram 1 orë e 54 minuta. Për 24 orëve? Për 24 orëve. Në WhatsApp kom qëndru 50 minuta. 50 minuta në WhatsApp? Po. Po, s'ke folë. WhatsApp në përdore. Për me folë, apo? Po, për me folë, për me shkru me njerëz, me komuniku me familje, me shëqri, e kom WhatsApp-in. Pastaj, në Facebook, kom qëndru 34 minuta. 2 ore 34 minuta? Në aplikacion tjetër që nuk më imi ju tregu ku, kom qëndru 18 minuta. Pastaj, në Viber, kom qëndru 15 minuta, në Messenger, 12 minuta, dhe në Gmail, kom qëndru 6 minuta. Dhe me thonë, dikurët 4 orë për bjenë? Po i bjenë 5 orë 17 minuta në telefon, qështu? Po, okej. Për 24 orë. Për 24 orë. Po shumë mirë, a? A po? Jusë shumë mirë heq. Mirë bëllë, është milot. Së është shumë. Jo, njësë shumë. E ku e këshyre me? Ufu, që qëtë është? Te screen time në settings, kërkoj e screen time. Ajde të këshyre dhe në? Produktive, kam qenë vetëm 6 minuta njështë. Nështë ma gjithë për qëtë? Po, dhe një sekundë. Unë e vizhjë... Ajde, dhe sa ta inkuadrojnë screen time. Screen time. Ate paske continue, bëne. Ajde. E paske
This is my phone. This is my phone. E ki bo on. Po tash në buke që prej tani e tutje. Prej tani e tutje, zero aktive. Okej. Mira, kemi telefonues, është do të jetë i fundit për sot. Përshëndetje. Përshëndetje. Kush telefonon? Rita. Syri. Syri? Opa, si është Syri i sot, mirë? Mirë është burë, karo, papa. Karo, burë. Karo, burë, a, e zbordë, ja. Bukër, bukër. Mirë, tregona kur bjem burë, kur s'kini që kam i bo, kur jeni në shtëpe, a i përdo një rjetë sociale? E përdojë Facebook-un ma shumë te. Na plesht. Na plesht. Si jeni plesht, jo. Bo të tërveq aty, gojmë lojmë, këqyrëm kongë. Shumë mirë. Dhe që njerëzit. Informoheni. Në fakt, mundet me pas pjesën e keqe rritës sociale që shpesh dimi kritiku, por na përdiqëmëri edhe informohemi shumë edhe takohemi me njerëz një farë formë në mënyrë virtuale, shohem dhe tjerët, shpërndojmë fotografi, lojme në ndryshme familjare, sidomos për juve që jetoni largë Kosovës dhe largë njerëzve që ndoshta i doni, por jetojnë Kosovë, komunikoni shumë besoj edhe për mes rriteve sociale. Ashtë shpëtim besoj për juve, apo jo? Po, sigurisht. Sigurisht. Mirë, po, zakonisht shikoni lojme besoj aty? Lojme, shikojme... Ta, fërmet. Ate njerë që ka pasojnë për të kalumen, në kujtuhon ato gjonat e përparshme, ma fortin për të kjellum ato kur të regon dikush për ngjarjet e kohëve më vjetra. Këto gjonat e reja tash i përcjellum pak ma me një me vëmendje që ashtë. Po, familjarët tu, që ka përdori ma te, për a e një ndjeni? I kini pytë ndo njëherë? Jo, që e më le kom aty a i nuk përdori as Instagram, as Facebook, as... As kërë zhjo, e? Jo, le vetë punën është e angazhu me punë edhe... Nuk i interesën kur gjë tjetër. Shumë mirë. Bravo. Shumë mirë. Mirë, faleminderit shumë që u bëre pjesë e jona, dëshrojmë një vikend shumë të mirë dhe shijoj një borën. Qa, shijem. Tung, tung. Në gjëve e sidomos këty në dyve që jo në ekran tash, gongje në gjohë është qike mirë, është qika doktorës. Faleminderit shumë. E po, kanë marrë veshë më duke të dhe shikusit. Shumë falim derit. Dhe Miloti, djali kimistit. Dhe... Ja, gjësë Fatmir dhe... O, gjësë Fatmir. Të zësë Shqipe. Ta është i këtë vota e dinë që nëna e me ko e më një Shqipe. Falim derit shumë dhe kalon i bukur. Shqiemi. Tung, tung. Mirë, Milot, të thamë që do t'ja telefonu si fundit përshkak se Nita. Ta shë e kena dhe Djoni në besës, më sta Nita. Djoni në besës, edhe kuptojmë Nita Vajza, kujtë është pas pak Nita. Nita, Nita. Hajde, Nita, hajde Arsivera, hajde. Hajde, Nita.